me inaugurimin e tunelit të ri të Llogaras me këngë valle nga Rilindja. Kjo shije e hidhur nuk mund të mos mungonte, edhe pse I dërtuar me parat e taksa paguesve, pa asnjë form financimi privat. PPP ose koncesion, ky tunel nga viti ardhshëm do të jetë me pagesë. Dhe jo pak, por 5 euro për të aksesuar një tunel prej vetëm 6 kilometra u njoftuam ditën e djeshme nga zëvendës kryeministria. Pra ideja është që me aq para mund të shtroheshin me 10 rrugë që kanë nevojë emergjente për ndërhyrje. Por është e paqartë nëse gjithë shuma do të shkojë për mirëmbajtjen e tij dhe pjesa tjetër do të transferohet në buxhet apo do menaxhohet nga një kompani private që do të vjel tarifën dhe mirëmbajtjen segmentit. Qeveria duhet të sqaroj sa kushton mirëmbajtja dhe sa mjete do kalojnë në vit. Më pas bëhet ushtrimi dhe del tarifa.